Një dit, ndërsa Omeri bashkë me shokët e tij po bisedonin, pranë tyre na vinë tre persona. Njëri prej tyre kishte kapur një djalosh të ri dhe shtrëngonte fort. Omeri habitur i pyet: "Çfarë halli keni, more djema? Çfarë ju ka bërë ky djalosh i ri?" Vëllai që shtrëngonte djalin i thotë: "O Omer, ky djal që shikoni ju këtu, na ka vrar babain ton dhe jemi të mendimit se fajin nuk e ka babai, por e ka ky djal." Sepse ne të gjithë në atë moment ishim duke punuar arën. Kemi ardhur për ta dorëzuar tek ti dhe t'i jepni dënimin e merituar. Më pas Omeri i kthehet djalit dhe pyet: "A janë të vërteta këto fjalë?" Djaloshit i dalloheshin shumë qartë bulbëzat e djersës në ballë dhe duke që ishte shumë i mërzitur. Dhe thot: "O Omer, unë vi nga një fshat shumë i largët nga këto. Po vija në Medine për një punë. Gjatë rrugës unë bashkë me kalin u lodhëm shumë dhe pushuam në një kopsht plot me hurma. Në një moment pash kalin tim duke këputur një degë hurme dhe pikërisht atë moment u shfaq pronari i kopshtit. Ai mori një gurë të madh dhe ja hodhi kalit dhe kalin në vend ngordhi. Unë e doja shumë atë kal. Isha shumë i lidhur shpirtërisht me të. Nga inati dhe nga mërzitja, të njëjtin gur, ja hodha atij personi dhe personi ra i tekur në vend. Gjatë kohës që djali e tregonte ngjarjen, lotët nuk i pushonin. Unë nuk e dija që ai gur do t'i binte pikërisht atij personi në kokë dhe do t'a lija të vdekur. Po të doja të largohesha, në atë moment mund të largohesha. Askush nuk më njitë mua në atë vend. Por unë jam një person që besoj në Zotin e vërtet dhe në botën tjetër. Cili do qovë dënimi im, jam i gatshëm ta marr atë në këtë botë. Omeri u mendua pak, u këshillua dhe me miqtë e tij dhe i tha djaloshit: "A e din ti se sipas rregullave të fesë son, ju duhet të vritin në të njëjtin mënyrë?" Djaloshi duke përkullur kokën i tha: "Meqense urdhat e fesë son janë kështu, un pajtohem me këtë urdhër, por kam vetëm një kërkesë." "Po," i tha Omeri, "urdhëro." Djaloshi thot se unë kam një vëlla të vogël në fshat, ka nevojë për mbrojtjen time, sepse prindrit tan na kanë vdekur. Florin që i përkasin ati, unë i kam groposur në kopshtin ton ku vetëm unë e di atë vend. Më jepni pak kohë të shkoj në fshat, t'ja lë vëllain amanet dikujt që mos më mbesin sytë mbrapa, dhe ju jap fjalën se pas tre ditëve do të vi këtu dhe do të me ekzekutoni." Omeri e dëgjoj djaloshin me shumë kujdes dhe i thot: "Më vjen shumë keq, por ju tashmëj jeni një i burgosur, është e pa mundur t'ju lë të lirë. Por, nëse ju gjeni një garantues për t'ju zëvendësuar, atëherë mund t'ju lë të lirë dhe të shkoni në fshat." Djaloshi nuk njita asnjë nga persona që ishin të pranishëm. Omeri u drejtua shokve që ishin aty pranë dhe i thot: "O shokët e mi, cili për jush mund t'i dali garant këti djali?" Asnjëri nuk e ngriti dorën, përveç e budherre lgifari. E budherre u ngrit në këmbë dhe tha: "Un do t'i dal garant këti djaloshi." Omeri ju drejtua e budherri dhe i tha: "O e budherre, a je i sigur që do t'i dalësh garant këti njeriu që nuk e nje?" "Po," i tha i, "un shikoj në sytë e këti djali, sytë e një besimtari të vërtetë, që ka frikë Zotin dhe do ta mbaj premtimin. Pas tre ditësh ai do të vi këtu." Me miratimin dhe të dy vëllezërve, i ri u la i lirë të shkonte në fshatin e tij. Kaluan tre ditë, por djali nuk erdhi. Fëmijët e të ndjerit filluan të mendojnë se ky djal nuk ka për të ardhur dhe e pyetën e budherrin: "O e budherre, ku e ke djalin që i dole garant?" E budherri përgjigjet: "Jam i vetëdijshëm që afati i garancisë që ne i dham është duke u mbushur. Nëse ky djalë nuk vdes, jam i gatshëm të vdes unë në vend të tij, ashtu siç u premtova." Disa të tjerë pyetën: "O e budherre, si mundet ti dalësh garant një personi që nuk e nje dhe nuk e ke parë më përpara? Ai i shpëtoi një herë vdekjes, mendon se do të vi përsëri për të vdekur?"
ndërsa disa të tjerë I ofruan para djemve vetëm që e budherre të mos ekzekutohej. Por ata nuk pranuan. Ne nuk largohemi nga këtu deri sa të derdhe gjaku I babai ton than. I gjithë populli Medinës e kishte ndëgjuar këtë ngjarje dhe të gjithë kishin shkuar në sheshin e qytetit. Afati u plotësua, por djali nuk u duk. E budherre me këmbët e ti shkoj në mesin e sheshit dhe priste momentin e ekzekutimit. Të gjithë po shikonin ngjarjen me shumë entuziazëm dhe me shumë trishtim. Omeri e ngriti dorën dhe me trishtim të madh dha urdhër që të ekzekutohej e budherre. Në ato moment, dikush pa një djalë që vraponte me vrap dhe bërtiste. Ndaluni, ndaluni ju lutem! Djali mbërriti, me lot në sy, I raskapitur, I djersitur dhe I pluhurosur, I puthi duart e budherrit. Shëqyr Zotit, që më mundsoj të vija në momentin e duhur dhe më falë se të lash në një pozicion shumë të vështirë. Të gjithë të pranishmit u habitën që një djalë I ri të vinte drejt vdekjes duke vrapuar. Bravo I qoftë djalit, pas ka qenë një ri I fjalës, besimtari pikërisht kështu duhet të jetë, thonin. Sigurisht që duhet ta mbaj fjalën, tha djali, sepse unë jam besimtari Zotit dhe I botës tjetër. Arsyeja e vonesës sime orse, pasi shkova në fshat, I nxorra florinë të vëllait tim dhe e lash vëllain amanet diku. Më pas gjatë kthimit, lugina ishte mbushur nga uji I shiut. U mundova të gjeja një vend për të kaluar, por nuk e gjeta dot. Por më pas e lëshova veten mbi ujë dhe me shumë vështirësi kalova në anën tjetër. Kam vrapuar me orë të tëra që të vija në kohën e duhur. Kur I tha djali këto fjalë, u shem në tokë nga lodhja dhe nga paniku. Pasi u qetësua pak dhe erdhi në vete, shkoj tek vendi ku do të ekzekutohej. Me zë të lartë ju drejtua të pranishmëve. Një musliman duhet ta mbaj fjalën e dhënë. Cili prej nesh I ka shpëtuar vdekjes që t'i shpëtojon? Më mirë të dënohem në këtë botë për krimin që bëra, se sa të dali turpëruar për para Zotit tim. Të gjithë të pranishmit nuk po I mbanin dot lotët, edhe dy vëllezrit po qanin me dënes. Më pas, dy vëllezrit ju drejtuan Omerit. O banorët e Medinës, o prisi muslimanve, e budherri, I doli garant një personi që nuk e njihte fare. Djali që vrau babajnë ton, duke e mbajtur fjalën, erdhi dhe nuk e la ato në pozicion të vështirë. Gjithashtu ne do bëjmë atë që neve na shkon më shumë. Do të heqim dorë për hir të Zotit nga kjo gjakmarje. Do e falim djalin dhe para gjaku nuk do marrim. Nga këto fjalë të gjithë u emocionuan dhe u lumturuan shumë. Ndërkohë Omeri I drejtohet e budherrit. O e budherre, si mundet t'i dalësh garant një personi pa e njohur fare dhe t'i ishe në prag të vdekjes? E budherre I përgjigjet. I dola garant vetëm që njerëzit mos të thonë se ka humbur mirësia mes njerëzve. Më pas, Omeri drejtohet djaloshit. Po ti, more djalosh, pse e mbajtë fjalën? Djaloshi thot, e mbajta fjalën vetëm që njerëzit mos të thonë se muslimanët nuk e mbajnë fjalën. Pastaj Omeri drejtohet vëllezërve. Po ju çfarë mendoni? Pse e falët djaloshin? Vëllezërit me lot në sy I than, ne e falem atë vetëm që njerëzit mos thonë se ka humbur falja midis njerëzve. Ndërsa lotët e tij po ja lagnin mjekrën, Omeri tha, Zoti shpërblef dy vëllezërit për faljen. Zoti e shpërblef të budherrin që e shpëtoj një djalë të ri nga vdekja, dhe Zoti e shpërblef djaloshin për sinceritetin e ti dhe mbajtjen e fjalës. Faleminderit që më dëgjuat.